Fushata e vaksinimit Shqipëria buzqesh, ditën e shtunë në qytetin e Durrësit është fokusuar tek moshat e treta. Pesnionistët mbi 85 vjeç kanë pasur sot mundësi që të marrin injeksionin kundër prekjes nga virusi COVID-19. Mbritja në Shqipëri e 10.000 dozave të vaksinës ruse Sputnik 5 në 22 mars dhe lajmi se menjëherë do të niste shpërndarja e tyre për vijimin e procesit të vaksinimit të pensionistëve ka bërë që të moshuarit e qytetit bregdetar të shohin një mundësi më shumë për të kryer vaksinimin. Procesi ka nisur që në orët e para të mëngjesit në mjediset e pallatit të sportit Ramazan Njala. Në fushën e këtij stadiumi janë vendosur dy vende për kryerjen e vaksinimit, ndërsa në pritje të marrjes së vaksinës kanë qenë 10 pensionistë, si në mjediset e brendshme dhe në ato të jashtme. Të moshuarit ishin njoftuar më herët nga mjekët e familjeve për datën e vaksinimit, po sipas familjarëve që i shoqëronin në njoftim ata kanë marrë vetëm datën dhe jo orën, ndaj dhe ju është dashur që të presin. Unë kam marrë qushat e gjysë, nuk i dija si regula. Edhe thash po vinte në orën 8. Kë në këtë situatë që jemi nuk kemi shumë mirë. Se do thush, kur vjet leta të shkruar, si datë edhe si orë duhet. Jo, asë dhe informacion. Vetëm si datë, për thomë, vitë se kur vinë, fyllë me dera, me themi ne. Vimë se s'ku do vimë në orën 9, në orën 10, në orën 7, në orën 8, me thanë, përcaktohet si regulli. Kurse këtu nuk ka fare. Nëna e futa me zorën, tash isha e para, si kështë dalë emri. Se dija me thanë, ajo po të shkonte në orën 9, në orën 8, në orën 7, atëherë po e kisha fajnun, po ajo nuk ishte emër. Veç procesit të vaksinimit të personeleve të shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme të qytetit, po vijon dhe procesi i vaksinimit të pensionistëve, ndërkohë që qarku i Durrësit ka aktiv 1386 raste me COVID-19.